Përshëndetje, sot do t'ju lexoj një tregim shumë të bukur, i cili titullohet Iliri në kopshtin zoologjik. Le të fillojmë. Iliri i vogël kishte dëgjuar shpesh për kopshtin zoologjik, por asnjëherë nuk kishte qenë atje. Një ditë, ai u lut babait që ta çonte, sepse kishte dëshirë të shikonte nga afër kafshët e egra. Një të diellë babai e çoi Ilirin në kopshtin zoologjik. Kafshët ishin të ndara në kafaze, të rrethuara me telë të trashë. Në fillim pa ariu në murrëm, që herë ngrihej me këmbët e prapme dhe herë qëndronte me të katra këmbët. Po Iliri mezi po priste dy kafshët që nuk e kishte parë kurrë, por i kishte dëgjuar vetëm në përralla. Babai e çoi edhe pran kafazit të tyre. Njëri ishte ujku i zi, i cili vinte rrotull nëpër kafaz dhe shpesh sillej tek telat, aq sa Iliri u trëm, kujtoi se ju hodh. Ndërsa dhelpra lëviste sa andej këndej. Iliri kur i pa, i tha babait, "Sa mirë kanë bërë që i kanë mbyllur në kafaz." "Si mendoni ju?" "Pse tha Iliri ashtu?" "Po ju i keni frikë kafshët e egra?" Jo, kur ato janë të mbyllura, nuk janë të rrezikshme. Ju pëlqeu tregimi? Tani mësuesja do t'ju tregoj me foto cilat janë kafshët që qëndrojnë në kopshtin zoologjik, gjithashtu edhe kafshët që jetojnë në xhungël. Shikim të këndshëm.